天可干好。Ky kopsht fëmijësh ndodhet në fshatin Guanzhuang, në provincën Yunnan të Kinës jugperëndimore. Ai është një model i edukimit të fëmijërisë së hershme në zonat rurale të Yunnanit, është objekt i një seriali dokumentar mbi zonat rurale kineze dhe shërben si baza e praktikës shoqërore për shumë universitarë. Mora vesh se pasi qëndrojnë këtu, fëmijët nuk duan të largohen më. Po ashtu edhe të rriturit. Cila është forca tërheqëse e këtij kopshti? Mjedisi i mirë natyror, filozofia e përparuar arsimore, burimet e veçanta arsimore. Në mars të këtij viti, teksa bëra intervista këtu, mbeta e surprizuar nga mësueset dhe fëmijët e kopshtit, ndaj përgjigjet i gjeta tek ata. Këtë pranverë, 10 fëmijë të rinj filluan kopshtin. Në mënyrë të pashmangshme, ata ishin të shqetësuar për ndarjen nga familja. Kur ndonjë fëmijë qan vazhdimisht, ne mësueset e mbajmë në krah, sepse ata kanë nevojë për kontakt me trupin e mësueseve. Ai do të ndihet plotësisht i sigurt. Ma Xiaoling është drejtuesja e këtij kopshti fëmijësh. 10 vite më parë, pas diplomimit në degën e edukimit të fëmijëve në universitet, ajo u rikthye në vendlindje dhe themeloi këtë kopsht së bashku me familjen e saj. Në fakt, mendimi fillestar ishte vetëm për t'i dhënë zgjidhje mungesës së një kopshti fëmijësh në fshatin tonë. 然后也缓解，就是解决一下当地孩子上幼儿园这样一个问题。 Ashtu si në shumë fshatra kinezë, Shumica e të rinjve në fshatin Guanzhuang janë larguar për të punuar, ndërsa fëmijët e tyre i lënë në vendlindje nën përkujdesjen e të moshuarve, për të cilët ishte vështirë t'i çonin dhe t'i marrin fëmijët nga kopshti në qytezë që gjendej larg. Kopshti i fëmijëve i familjes së Ma Xiaoling ka krijuar shumë lehtësira për fëmijët në fshatin Guanzhuang. Kam katër nipa dhe mbesa në këtë kopsht fëmijësh. Ishim ndër fëmijët e parë këtu. Pra në vitin 2015, Solla nipin këtu kur ishte 3 vjeç e gjysmë. U mësua shpejt me ushqimet dhe jetën në kopsht. U kënaq shumë kur ishte bebe. Kemi besim të plotë te kopshti. Sipas jush, çfarë ndryshimesh kanë ndodhur në këtë kopsht? Shumë ndryshime. Në fillim nuk ishte aq i bukur sa tani. Pamja e veçantë ndryshon në këtë shkollë, veçanërisht gjatë pushimeve. Nga këndvështrimi i mjedisit, ndryshimet kanë ndodhur ngadalë. Shumë gjëra kanë kaluar një proces të përsosjes nga zero. Kemi bërë shumë kualifikime. U mësova konceptin e arsimit natyror. Zbulova se arsimimi i fëmijëve në fakt nuk është aq i thjeshtë sa mendohet fillimisht. Në këtë kopsht ka aktualisht gjithsej 68 fëmijë. Habitem sepse duke përfshirë edhe Ma Xiaoling, janë vetëm 4 mësuese që kujdesen për të gjithë fëmijët. Në një kopsht në qytet, për një klasë me 20 fëmijë, zakonisht ka 3 mësues. Si arrijnë t'i drejtojë aq shumë fëmijë 4 mësuese? Tradicionalisht, mësuesi është drejtori i klasës dhe fëmijët dëgjojnë mësuesin, ndërsa tani është shoqërues dhe pjesëmarrës. Kemi marrëdhënie më të barabarta. Projektojmë aktivitete përkatëse sipas interesave të fëmijëve. Gjatë ndërveprimit me fëmijë, edhe puna e mësuesve bëhet më e lehtë. Cilat aktivitete u pëlqejnë fëmijëve? Ato në mjedis të hapur, çojmë fëmijën në natyrë, si për shembull në male, buzë lumit ose në fusha. Ndërthurin konceptin e mbrojtjes së natyrës me këto aktivitete. Për shembull, gjatë vëzhgimit të luleve ose ndonjë kafshe apo bime, fëmijët kanë mundësi të zbulojnë bukuritë e tyre me ngjyra të bukura ose me peta në forma të çuditshme e të tjera. Pastaj fëmijët shprehin vlerësimet për këto bukuri. Ata do të ndjejnë lidhje mes tyre dhe bimëve dhe do të ndërgjegjësohen për t'i mbrojtur me iniciativa. Kjo ndërgjegjshmëri për mbrojtjen e natyrës realizohet gjatë praktikës në natyrë. 保护自然的一种意识，对，我觉得这种是他也是通过他的那个实践，然后去体验去得来的。自然教育它。 Arsimi natyror niset nga aspekti i mbrojtjes së mjedisit. Gjatë praktikës sonë zbulova një tjetër aspekt të rëndësishëm që do thotë respektimi i zhvillimit të natyrshëm të fëmijëve, një gjendje e rritjes së natyrshme. Zbulova se thelbi i arsimimit është kultivimi i një njeriu të shëndetshëm nga ana fizike, por gjithashtu edhe shpirtërore, një njeri i plotë. S'ka nevojë të komentojmë për suksesin e tij, për arritjet e tij. Mendoj se si një njeri, në radhë të parë, duhet ta shikojë vërtet vetveten dhe pastaj do të gjejë ndjenjat e lumturisë. Mendoj se kjo është e suksesshme. 那你觉得，Gjatë këtyre 10 viteve, a mendon që ke realizuar këtë dëshirë? 现在回看 Duke i hedhur një vështrim 10 vjet të kaluar, ndonjëherë ndjehem shumë e lodhur. Mendoj se jam përpjekur 100%, por nuk kam marrë shpërblimin e duhur, sepse kemi investuar shumë, por ndonjëherë prap nuk kemi marrë vlerësim nga prindërit ose të tjerët. Kjo është ajo që më bën të ndjehem e dështuar, e madje pak e penduar. Por kjo gjendje shpirtërore nuk do të zgjasë shumë. Shpesh herë ndjej se fëmijët më shërojnë. Kur isha pa qejf ose në gjendje jo të mirë, fëmijët më përqafonin vetë dhe më pyesnin si jeni. Pikërisht atëherë mendoj se mendimi më është shpërblyer. Në kopsht, Ma Xiaoling u shërua nga fëmijët. Ndërkohë, edhe fëmijët, të cilët janë larg prindërve të tyre, gjithashtu gëzojnë një fëmijëri të lumtur. Mendoj se kjo është edhe ndjenja e të gjithë atyre që vijnë këtu. Ditën e parë të intervistës sime në kopsht, fëmijët përgatitën për mua dhe kameramen një ceremoni mirëseardhje plot surpriza. Nuk dija si t'i falënderoja, ndaj përqafova çdo fëmijë të pranishëm. Këtë mënyrë të shprehjes së dashurisë e mësova nga mësueset këtu. Fëmijët më thanë, ky kopsht është shtëpia jote e përjetshme. Mendoj se ky kopsht është në radhë të parë shtëpia e përjetshme e secilit prej tyre. Duke folur për fëmijët e diplomuar, ndonjë ditë nuk ishte këtu e gjithë familja. Kur u kthyen në mbrëmje, zbulova se në dorezën e tyre ishin vendosur disa gjethe të lëna nga fëmijët e diplomuar. Ata nuk kishin me veten letër dhe laps, ndaj shkruajtën në gjethe. Mësuese Xiaoling, na ka marrë malli për ty. Atë çast u preka shumë. 我咪，哎呀，你的哈尼！ 在哪里？春天在哪里？春天在河山的小花里，春天在绿绿的大山里，春天在嫩嫩的小草里。 Në këtë vend, Ma Xiaoling dhe familja e saj i japin çdo fëmijë dashurinë më të sinqertë dhe përqafimin më të butë. Pavarësisht se ku do të shkojnë ata në të ardhmen, besoj se ky kopsht do të jetë kujtimi më i ngrohtë i fëmijërisë së tyre për familjen, për anëtarët e familjes dhe për vendlindjen. Kjo është toka që na lindi dhe na rriti. Falë kësaj toke, do kemi një rrugë zhvillimi në të ardhmen. Duhet të përgatisim të rinj që janë në gjendje të dalin jashtë dhe të kanë dëshirë të kthehen. Një fshat i tillë do të ketë shpresë.